Unë Roma, mirë se keni ardhur në ekspozitën mbijetesa e sportit të Kosovës në vitet 1991-1999. Të nderuar përfaqësues të Ministrisë së Kulturës, Rinisë së Sportit, përfaqësues të Komitetit Olimpik të Kosovës, përfaqësues të Komunës së Prishtinës, drejtues të Federatave Sportive, sportistë e ju mysafirë të nderuar. Sonte jemi mbledhur në këtë mjedis të bukur për të kujtuar një dekadë që populli ynë ka kaluar dikur më herët, është periudha më e rëndësishme e historisë që ka kaluar populli ynë. Mbijetesa e sportit të Kosovës 1991-1999 është ekspozita me këtë emër e autorit Gani Kosumi, cili na ka mbledhur sonte, dhe kjo ekspozit do të na kthejë në kohë të gjithëve. Në kohën kur Kosova bëri kthesën e madhe me ndryshime të mëdha në historinë e saj. Fundi i viteve 80, fillimi i viteve 90 e deri në 99-ën janë baza të lirisë së Kosovës dhe atëherë bota mësoi edhe nga ne edhe nga gazetarët se kush ishim, ku ishim dhe në cilin vend ishte kjo pjesë e globit. Me 1991 u bë pra e qartë tashmë se shqiptarët po kërkonin të drejtat e tyre për liri, për të pasur shtet, e ndërkohë po shtoshin përpjekjet e përgjithshme për vendin. Por ato zgjatën deri në 99-ën, kur ndarja me Serbinë përfundimisht u bë me luftë. Bashkë me ato përpjekje për liri, edhe gazetarët shqiptarë, në atë periudhë kanë bërë historinë, sepse ishin ata që njohën botën me të vërtetat që po ndodhin në Kosovë. Si që goditëm të gjithë në atë kohë, është goditur edhe sporti në Kosovë. Kolegu Gani Kosumi në ka ftuar sot për të parë punën e ti për mes fotografisë, një pjesë të vogël të punës, sepse ai ka një mal me atë rezerve arkiv të vetën për shumë periuda, për të parë atë rezistent dhe atë punë që është bërë në atë rrethana. E tani më lejoni pak shkurt të flas pak fjalë për Gani Kosumin. Gani Kosumi, Gana, që njohim ne të gjithë kolegët tonë në Radio Kosovë, është gazetar shumë vjeçar i sportit. Ai kishte nisur të punonte në gazetën studentore Bota e Re. Krahas studimeve në vitin 1981 nis punën e gazetarit të sportit në Radio Prishtinë, ku ka vazhduar edhe më tej të afirmoj vlerat e sportit universitar. Ka mbaruar studimet në degën e letërsisë dhe të gjuhës shqipe në Fakultetin Filologjik të Universitetit të Prishtinës. Në periudhën e viteve 1991-1999 vin koha më të vështira edhe për sportin e Kosovës, por edhe për gazetarinë sportive në përgjithësi. Gani Kosumi në këtë periudhë bën shumë për sportin e Kosovës, madje përmes radio-televizionit shqiptar për çdo ditë raporton lidhur me ngjarjet sportive që zhvilloheshin në Kosovë atë kohë. Ai ka bashkëpunuar edhe me gazeta ditore të asaj kohë, siç është Rilindja, Bujku, Zëri, Sporti Shqiptar, Kosova Sport e të tjera. Pas vitit 1999, dy vjet ka punuar si redaktor i sportit në Radio Rilindje, kurse më pas kthehet në cilësi të redaktorit të redaksisë së sportit në Radio Kosovë. Për punën që ka bërë, ai është nderuar me shumë mirënjohje dhe diploma nga federatat e ndryshme sportive në Kosovë, nga klube dhe institucionet qoftë në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni e në Mërgat, si edhe nga Komiteti Olimpik i Kosovës. Një kontribut të veçantë e ka dhënë ai për pavarësinë e sportit të Kosovës, në veçanti, fotografitë e tij kanë qenë dëshmia më e mirë për pranimin e sportit të Kosovës në arenën ndërkombëtare dhe pranimin e Komitetit Olimpik të Kosovës në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar dhe unë njoftoj Eduard Trukiti për këtë kontribut. Faleminderit. Në vitin 2002, Gani Kosumi merr çmimin gazetar i vitit për sport e luftarake në Kosovë. Në vitin 2010, boton librin Gani Kosumi, 30 vjet të gazetarisë sportive të autorit Xhavit Kajtazi, kurse në vitin 2013 ndërohet me çmimin gazetari më i mirë për radio në Kosovë nga Shoqata e Gazetarëve Sportiv të Kosovës. Nga Shoqata e Gazetarëve Sportiv të Kosovës është nderuar me çmimin Ali Shala për vepër jetësore për vitin 2019. Në vitin 2020 ndërohet edhe me dy çmime për vepër jetësore nga Grupi Koha dhe nga Komuna e Prishtinës me rastin e laureatëve të vitit. Është antar deri Shoqatës së Gazetarëve Sportiv të Kosovës dhe njëri ndër të parët që është nisur me kartelen e gazetarëve sportiv ndërkombëtar.
Gani Kosumin të gjithë të njohim sa punëtor është, e sa i dashur për të gjithë ne është, prandaj nuk do t'ju marrë më shumë kohë për të folur për biografinë e tij. E kjo ekspozitë, dua t'ju them, është mbështetur nga Ministria e Kulturës, Rinisë e Sportit, e pa humbur kohën, ftoj zotin Ibër Alaj, drejtori i Departamentit të Sportit në këtë ministri, të marrë fjalën. Zoti Alaj. Mirëmbrëma të gjithëve, i nderuar presidenti i Komitetit Olimpik të Kosovës, zoti Ismet Kashnici, të nderuar kryetar të federatave, të nderuar pjesëmarrës, sportist, të nderuar gazetar, në emër të Ministrisë për Kulturën dhe Sport, kemi pas mundësinë dhe projekti i cili është prezentuar mbi pjesa e vitit 1999 që ka të bëjë me sportin në Republikën e Kosovës, duke prezentuar aktivitetet të cilat janë zhvilluar në atë periudhë në okupim dhe kanë qenë sfiduese për sportistët, për trajnerët, për vetë federatat e sporteve të atërshave që gjithë lidhët për kulturë fizike, të sporteve të ndryshme, apo që kanë funksionuar në organizimin e garave sportive. E konsiderojmë që ky projekt na ngjall një gjendje të veçantë, duke na përkujtuar sfidat, sakrificën dhe duke na bërë që neve të punojmë në angazhime të reja me qëllim që sportit avancohet dhe bazum në kujtesën tonë dhe në aspektin e kohës ne të zhvillohemi dhe të arrijmë suksese ku tash më kemi edhe medalje olimpike. Fal këtyne punëve dhe aktiviteteve të mëhershme, sporti nuk i ka nda punës dhe angazhimit të tij në mënyrë që sporti sot jetë një vlerë e shtuar e Republikës Kosovës. Prandaj autorit i dëshirojmë shëndet e suksese, duke na shpalos prap arkivin e tij, i cili është i ngjeshur me fotografi, po edhe me punë të jetës së tij, dikon mbi 40 vjeçare, që neve na transmetoi kujtimet më të mira që i ka sporti në Republikën Kosovës. Faleminderit edhe juve, faleminderit që keni marrë pjesë. Faleminderit zoti Alaj. Komiteti Olimpik i Kosovës na bën krenar çdo ditë me punën që po bën. Gana e ka përcjell me fanatizëm edhe punën e këtij komiteti edhe masi ka dalë në pension dhe ka shumë çka thot për këtë. Unë ftoj zotin Ismet Krasniqi, kryetari i Komitetit Olimpik të Kosovës, të na flas pak për këtë ceremoni. Përshëndetje të gjithëve. I nderuari zotri Gani Kosumi, autori i ekspozitës, të nderuar familjarët e zotri Gani Kosumit, të nderuar përfaqësues të Ministrisë për Kulturën dhe Sport, drejtor zotri Ibër Alaj, përfaqësues nga Komuna e Prishtinës, antarë të Komitetit Olimpik të Kosovës, nën kryetari dhe antarët e bordit, drejtues të federatave sportive, trajner, sportist, gazetar dhe kontribues të sportit. Është nërësi e veçantë të jemë sot i praneshëm në ekspozitën e doajenit të gazetarisë sportive, kontribusit të madhë të sportit tonë, zërit të periudhës tonë më të vështirë, zotri Gani Kosumi. Fotografit e Ganiut janë aset më i ndreshëm i sportit tonë, janë dëshmia historisë tonë dhe për të cilën kemi kaluar. Historia e cila duhet të kujtohet nga bredhët e të rinjve, sepse vetëm duke kujtuar të kaluarën, ndërtojmë të ardhmen tonë të sportit dhe jo vetëm. Periudha 1991 deri në 1999 ishte më rrezikshme për të organizuar ngjarje sportive. Mirë po, ishte e rrezikshme edhe kishte një rrezikshmëri të lartë edhe për gazetarët sportiv, të cilët na ndjektin në përgjitha aktivitetet tona sportive, e njëri prej tyre ishte edhe Gani Kosumi, i cili me fotografit dhe aparatet e ti dhe me shkrimit e ti kujdesit që ngjarjet tona sportive të pasqyroshen në mediumet e pakta të asaj kohe. Fotet duke u larë në përpuseta, duke zhvilluar gara në fusha arash, në vende e stadiume të papalesta të ndryshme,
Janë frymëzimi ynë më i mirë për të arritur majën e sportit tonë me rezultate, siç ishin medaljet olimpike nga heroina tona Malinda Distria Nora, medaljet të tjera botërore, evropiane, deri tek ato tek marrja e lora mbështetare Prishtina 2030, të tjetë një zgjarje historike për ne. Komiteti Olimpik i Kosovës posedon disa prej fotove të kësaj ekspozite dhe synon që në të ardhmen shumë të afërt të ketë edhe Muzeun Olimpik në qendrën olimpike, ku do të së shpejti do të vendoset edhe gurthemeli i kësaj qendre, ku padyshim një pjesë e fotografive të së kohës izolimit të sportit ton do të zë vend të veçantë në Muzeun e Komitetit Olimpik i Kosovës. Edhe njëherë përgëzoj autorin e ekspozitës, me shpresë në të ardhmen këto fotografi të bëhen edhe pjesë e dokumentarëve sportive ndërkombëtar, pasi vetëm në këtë mënyrë mund ta dëshmojmë botës, t'ia dëshmojmë botës periudhën më të errët të sportit tonë në Kosovë gjatë këtyre viteve të vështira. Urime dhe suksese gani e të përshëndeset përgëzoj për këtë punë të mrekullueshme. Faleminderit zoti Krasniqi për këtë mbështetje. Ekspozitën e kam mbështetur edhe Pallati i Rinis me mundësinë që ka krijuar këtu të bëhet hapja e saj. Zoti Besim Zeka është këtu dhe unë ftoj për një fjalë. Përshëndetje të gjithëve. Si komunitet sportars aktiv, gjithsa jemi këtu në emër të Pallatit të Rinis. Deshta dytë fjalë të them për Pallatin e Rinis, i themeluar vitin 75 nga Kuvendi Komunal i Prishtinës me vetë kontribut qytetarëve të regionit Prishtinës, e ndërtuar ky pallat me 51.000 metra katror në mbuloj. Vitet, para vitet në dheta, ka funksionuar në të mirën e sportit në gjitha lëmit, është shumë aktiv në sportet individuale dhe në sportet ekipore. Mirë po në vitet 90-ta, me masat e dhënshme në Serbisë, na dëbuan edhe neve si punëtorë, po edhe gjithë sportin e larguan nga këto hapësira, edhe për çka e falenderojmë zotin Gani Kusumi, që tani na rikujton këtë periudhë vitet 90-ta, kur në për lagje ndryshme dhe në për fshatra u marrin aktivitete ndryshme, sepse këto hapësira ishin të mbyllura për aktivitete për qëllimin për çka është ndërtuar kjo objekt. Vitet 99 me lirimin e Kosovës, dhe më thonë nga okupatori sërb, ne filluam për zëmbari, mirë po nga një akcident që në u dëmtua sala e madhe, gjysma e objektit mbet pa shfrytëzim dhe pa qëllimin për çka jemi destinuar. Kone e fundit është zgjidhur statusi i Pallatit të Rinis, dhe më thonë, mori kompetencat Kuvendi Komunal i Prishtinës, tani së fundi edhe kemi një menaxhment të bukur aktiv, i cili punon ditë e natë për Pallatin e Rinis. Si që dini ju të gjithë, edhe si që jemi të informuar, kemi marrë dhe organizimin e lore mesdhetare 2030, për çka presim nga gjitha ministritë dhe qeveria të nëndimoj në renovimin e këtyre hapësirave, të ju kthejmë sportistëve edhe sportdashësve, për çka dhe është qëllimi këtyre hapësirave. Kjo ekspozit për cilën e falendroj edhe njëherë Gani Kusumin, si punëtor shumë i vjetër që janë jo që nga familia, ka 20 vite që punojmë i bashkë këtu. Kjo ekspozit si e poshtë të blitës, po tani do të shqojmë më detalisht, na për i kujtojnë një periudhë dhe cila vërtet ishte shumë edhe rëndë, por edhe si për sportistë edhe për në gjithë neve, se nuk mund të shionim sportin, në kushtet jashtëzakonisht vështira. Ta shpesojmë që në kohën e re, është mobilizuar gjithë komuniteti sportdashës dhe këto hapësira do t'i kthehen prapë sportit edhe gjithë komunitetit sportdashës. Ju falenderoj gjithë për këtë fjalë. Faleminderit shumë. Faleminderit zoti Zeka. Të gjithë ne e njohim Ganiun dhe mund ta marrim me mend sa punë ka bërë ai që të përzgjedh këto 70 fotografi për këtë ekspozitë sot. Sikur të shkonim në arkivin e ti, se cili prej nesh do të mund të ishte dorëzuar, sepse është punë që zbëhet, po Gani ka adorim të madhë, bën punë me pasion fotografin përveç profesionit, dhe unë ta sheftoj, si që do rendi vetë autorin, për 2-3 fjallë. Fillimisht ju përshëndes, ju falenderoj që keni ardhë këtu për të marë pjesën e këtë ekspozit. Si që tha dhe moderatorja, për zgjedhje fotografive ishte mundi maj madhë që kam pas qatë këtyre 4-5 mujve të fundit.
Kam punuar nga 3-4 orë në ditë, ka 4-5 muaj, në mënyrë që të vitë 70 fotografi që sot të të shihni ju në këtë ekspozitë, vjetesa e sportit Kosovës 1999. Periuda e pavarësisë së sportit Kosovës shënohet me përpjekjet e parreshtura të sportistëve të Kosovës, të cilët u dëbuan nga stadiumet e futbolit, pastaj palestrat sportive dhe ata gjetën formë që të organizohen në mënyrë që të mbijetoj sporti Kosovës. Ali Latif ishte kryetari i parë i sportit të pavarë të Kosovës, pastaj vjen doktor Mazlum Belegu, Ismail Kasumi, këta ishin personat të cilët e drejtuan sportin e Kosovës në këtë periudhë dhe i falenderoj ata, por edhe shumë sportistë të tjerë që i shoh sot që janë këtu prezent, të cilët kanë qenë pjesë e këtyre garave sportive që janë organizuar qoftë në sportin individual, qoftë edhe në ato sportin kolektiv. Uroj që gjeneratat e reja të shohin këto fotografi dhe ta kenë me dije se si ka kaluar sporti i Kosovës gjatë kësaj periudhe. Besoj se gjeneratat e reja kanë mundësi që të arrinë suksese dhe më të mira, sepse kjo gjenerat e cila ka sakrifikuar shumë, nuk ka pas mundësi që të përfaqësoj Kosovën në arenën ndërkombëtare. Kurse sot janë hapur rrugët që sportistët tanë, qoftë në mënyrë ekipore apo kombëtare, në të gjitha degët e sportit të përfaqësojnë Kosovën. Rezultatet janë evidente, judo është sporti më i popullor, themi dhe më i suksesshëm me 3 medalje të artë olimpike, që shumë shtete për 100 vjet nuk kanë asnjë medalje olimpike. Kem kampion botëror, evropian e kështu me radhë, na gëzoi fakti edhe medalja e bronzë e vajzave në kampionatin botëror që përfundoi këtë ditë në Budapest të Hungarisë, ku zuri vendin e tretë medaljen e bronzë, i përgëzoi këto vajza, të cilët kanë punuar shumë dhe kanë dhënë njerëz për të arritur rezultate të mira. Edhe një herë ju falenderoj për pjesëmarrje dhe ju uroj shëndet dhe të gjitha të mira në jetë. Faleminderit shumë nga ne për këtë dhuratë kaq të mirë, kaq të rëndësishme që ki dhanë për brezat që vinë. Për këto fotografi duhet të kujdesen institucionet tona. Këto pashmangshëm dhe të tjera që kanë në fundin e vetë nga një duhet të jenë mbrojtje të shtetit, sepse përmes tyre ne shohim historinë. Duhet falenderoj edhe një herë zotin Alaj që është këtu me ne dhe ftoi ta shpallë të hapur ekspozitën zyrtarisht, sepse Ministria e Kulturës dhe Sportit na ka unë ju ftoj ta shpallni të hapur ekspozitën, edhe që bëjmë dije që nesër dhe pas nesër do të jetë ekspozita e hapur prej orës 10 deri në orën 20 këtu në këtë sallë. Zoti Alaj, ju do ta shpallni të hapur. Okej, okay, është privilegj me shpall të hapur këtë ekspozitë, duke ditë kontributin e shumë njerëzve në përvarësimin e sportit të Kosovës, po edhe vujtjeve që kanë bënë në periudhat të mëdha. Kështu që edhe një herë ju dëshiroj shëndetë të mira edhe shpallim të hapë këtë ekspozitë të autorit Dani Kosovë. Faleminderit shumë. Këto e mbyllim këtë pjesë zyrtare të ceremonisë hapjes së kësaj ekspozite. Do të shohim veç e vetë secili fotografit që janë ekspozuar këtu. Janë 70 fotografi, secila ka një tregim në vete. Pas ekspozitës do të pijmë edhe nga një gotë ujë aty bashkë. Dhe do të bisedojmë sigurisht për përmbajtjen e saj. Ju faleminderit për praninë tuaj.